Zhvendosemi në këto momente në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë, dita e tretë e garave në Olimpiadën e Tokios dhe një tjetër ditë e shkëlqyer për Kosovën. Akil Gjakova dhe Nora Gjakova me tapet, kjo e fundit ka fituar medaljen e artë, por për më shumë detaj lidhemi me drejtorin e informacionit aty CNN Elert Tyzairi që po ndjek nga Tokio lojrat olimpike 2020 për të mësuar më shumë. Elert, përshëndetje. Dita e tretë kjo e Olimpiadës dhe përsëri një medalje në tapetin e judo. Sërish për sportistët e Kosovës. Është një moment fantastik për të thënë vërtetën, Denisa. Ju kërkojnë dijes fatikisht për pamjen, pasi ndodhemi në një pozicion shumë të vështirë për të bërë transmetimet. U ndodhëm pikërisht brenda Nippon Budokan, ku është edhe qendra e madhe ku për zhvillohet takimet e judos. Ndoshta nga momenti në moment mund vinë security dhe të na largojnë nga ky pozicion, por jemi në një moment deliri sepse pak çastën parë ka ardhur medalja tjetër e artë për Kosovën. Është një entuziazëm jashtëzakonshëm këtu i atyre pak shqiptarëve dhe kosovarëve që ndodhen pranishëm në këtë stadium. Ka bërë një ditë të shkëlqyer, një ditë jashtëzakonshme sot judistja e Kosovës Nora Gjakova, e cila ka arritur që në mënyrë spektakolare të fitoj të gjithë takimet e saj, madje tashmë në finale bëri një paraqitje vërtet jashtëzakonshme ku arriti që të hidhte menjëherë në Ipon kundërshtaren e saj francezën Cecilia, e cila ishte një nga kundërshtarët më të forta. Një ditë e jashtëzakonshme për të vërtetën kjo për Kosovën, por në përgjithësi për gjithë shqiptarinë. Një fitore e madhe. Dy medaljari në argun e tre ditë për Kosovën janë vërtet një gjë jashtëzakonshme, Denisa. Po për Akil Gjakovën si shkoi garimi i sotëm me lart? Garimi për Akilin ka qenë paq i këndshëm, paq fantastik, sa edhe ai që zhvilloi pak më parë edhe Nora Gjakova. Nuk ishte i fat, me fat në takimin e tij çare final, pati një ndeshje vërtet shumë të vështirë, megjithatë ai u mundua të dha maksimumin e tij në të gjithë ndeshjet. Imagjinoni që në takimin e parë ai ka fituar për 16 sekonda me kundërshtarin e tij dhe tregoi një nivel të lartë të përgatitjes. Megjithatë, u do të rikthehem edhe një herë tjetër, kjo që ka bërë Kosova në judo është vërtet e jashtëzakonshme, është vërtet e mrekullueshme. Ka krijuar një skuadër fantastike, një skuadër të shkëlqyer me sportistë të nivelit botëror. Janë ndeshur pikërisht me kampionët më të mëdhenj të botës, me francezët, me kanadezët, me vet japonezët dhe kanë arritur që të bëjnë diferencën e madhe. Nora Gjakova, ashtu si distria e para për para dy ditësh, arritën që të bëjnë paraqitje të jashtëzakonshme, si distra Krasniqi pra bën paraqitje të jashtëzakonshme. Dhe Kosova tashmë ka dy medalje ari, duke përfshirë atë që ka fituar në lojrat e Rio 2016-s me Malina Kelmendi, mund të themi se në këtë sport Kosova është bërë absolute. E ndërsa krenohemi sigurisht me dy medaljet e ari që vinë nga Tokyo për Kosovën e lartë, çfarë mund të themi për sportistët e Shqipërisë? Si po shkojnë përgatitjet e paraqitjet e tyre? Përgatitjet janë në fazën e tyre intensive. Do të themi që gjithë sportistët ndodhen në palestrat ku kanë apo në qendrat sportive ku ata zhvillojnë takimet e tyre. I fundit, siç e dini, ka mbritur Izmir Smale, i cili dje ka zhvilluar një stërvitje intensive, ka një tjetër stërvitje sot dhe nesër do të ketë stërvitjen e fundit. Ndërkohë sot është stërvitja fundit Erkan Çerimat, por edhe Brikencales. Brikencalia pas nesër ka takimin e tij. Ndërkohë nesër do të zbresi në takimin e tij të parë ose në shfaqjen e tij të parë Kedi Gadiu në not. Këto janë ato në përgjithësi. Mund të them që është një frymë e mirë edhe te ekipi ynë kombëtar. Sportistët janë përgatitur shumë të mira. Jemi besim plot tek paraqitja e Brikencales, i cili vjen si një kampion dhe ne shpresojmë që paraqitjet e tij të jenë të mira. Ndërkohë për sa i përket sportistët djerë të ekipit janë në fazën e tyre të fundit të përgatitjeve, pasi garat janë ditë pas dite. Ku janë pritshmëritë më të larta, Alert, për të paktën për sportistët shqiptar, në çfarë disipline? Në peshngritje. Në peshngritje është Brikencalia, i cili pretendon për momentin. Është një peshngritje që pretendon të në zonën e medaljeve, me përgatitjet dhe me formën që ai ka treguar gjatë kohëve të fundit, veçanërisht në kampionatet europiane. Po ashtu, me pretendime të mëdhaja, janë edhe dy atletët që kemi neve, si Izmir Smale në kërcimin e gjatë, por ashtu edhe Luisa Gega në 3000 metra. Ndoshta të dy këta sportistë pretendojnë ty në zonën e finales dhe do të ishte një mrekulli e vërtetë nëse do ty në zonën e finales, ashtu siç ne pretendojmë ndoshta që të shkojmë tek medalja edhe për
Brikencalen, i cili ka takimin e tij nesër, pas nesër, pra ka garën e tij pas nesër dhe do të jetë një garë vërtet shumë e luftuar për sportistin e ekipit tonë kombëtar. Nëse do të bëjmë së fundmi alert një krahasim edhe me ditën e parë sa i takon masave të sigurisë për shkak të pandemisë, jemi sot në ditën e tretë të lërave olimpike. Ka një lirshmëri, le të themi, sa i takon masave apo përkundrazi? Për kundra si Denisa janë forcuar akoma dhe më tepër. Imaginoni që ne ndodhemi në palestrën Nippon Budokan, që është më e madhja e sporteve marciale, dhe këtu janë masat e sigurisë janë të jashtëzakonshme, sepse gjatë ditës së sotme ka patur edhe vizita të personaliteteve të ndryshme, për shembull ishte kryeministri armen, pak minuta përpara ministri i sporteve të Japonisë. Pra do të thotë që këtu është siguria e lartë, jo vetëm fizike, pra ve këtyre personazhet, për personazhet që mbrin, por edhe ajo e masave të anti-Covid. Gjatë gjithë kohës, stewardët që ndodhen në secilin kat të këtij pallati sporti vinë më njëherë dhe kërkojnë distancimin, kërkojnë më njëherë që të largohesh, vinë vetë dhe të lyejn duart me dezinfektant minutë pas minuti. Pastaj për të thënë edhe masat e tjera që nga momenti i futjes në pallatin e sportit, dalja, kalimin në për autobus të linjave, si të medias, por ashtu edhe atyre që janë të ftuar, pra janë masat e jashtëzakonshme. Ajo që është për të habitur Denisa, në asnjë moment në Tokyo, në çdo pozicion të rrugës që mund dalësh, nuk mund të shikosh një njerëz pa maskë. Nuk mund të shikosh njerëz pa maskë. Madje, edhe nëse ti nuk e ke vënë maskën, vetë qytetarët me cilët ti mund ndeshesh në ato moment në rrugë, kanë lutën vendose maskën. Është vërtet e jashtëzakonshme. Është vërtet e jashtëzakonshme. Janë momenti që ne po flasim tani, me njëherë kanë ardhur 4 steward këtu pranë meje, të cilët po mbëjnë me shenjë që ne duhet të mbyllim këtë transmetim. Dhe ne të falenderojmë për gjitha detajet dhe për atmosferën që përcjell moment pas momenti në ekranin A2 CNN dhe uroj ta shijosh këtë eksperiencë deri në ditën e fundit. Faleminderit. Faleminderit Denisa.